Sot do të përgatis një supë me patate, do të më duhen gati 7-8 kokra të tilla, sepse janë të vogla, kemi zgjedhur 8 kokra të tilla, një karot, 3 nga këto pjesë të muskulit të pulës, kofsh, po t'i kemi dhe me trash kofsh, akoma më mirë. Do të më duhet një tufë me majdanoz, 2 lugë gjelle me miell misri, një kokër vezë, gati 1 filxhan kafeje, gati 1 filxhan çaji me qumësht. Këtu kemi pak ginger, një thelpi urdhër, një majluge me piper të zi dhe kripa 1 lugë çaji. Në fillim do të vendosim në 2 kg ujë, në një tenxhere të cilën e kemi mbushur me 2 kg ujë, do të vendosim kofshat për të zier, kofshat e pulës për të zier. Pasi kemi lënë për 10 minuta të zjejnë kofshat, shkumën që nxjerrin gjatë zjerjes, gjithmonë do t'ja heqim, do t'ja largojmë 2-3 herë shkumën që kjo krijon këto. Dhe pasi ka kaluar 10 minuta zjerje, do të shtojmë patatet edhe karotat. Këtu do të vendosim dhe një thelpi urdhër, gjithashtu edhe gingerin. Pasi ka kaluar 20 minuta dhe patatet bashkë me kofshat që kemi vendosur 10 minuta më para kofshat kanë zier, ne do heqim vetëm kofshat, do t'i pastrojmë nga lëkurat, do t'i marrim vetëm tulin, t'i lëm pak të ftohet. Këtu tani do të shtojmë pjesën tjetër që kemi miellin e misrit me vezët dhe qumshi, do t'i përziejmë dhe do t'i shtojmë. Në një enë qelçi do të vendosim kripën, piperin e zi. Këtu do të shtojmë vezën. Do të shtojmë edhe 1 filxhan kafeje me qumësht gati. Dhe do të vendosim miellin e misrit, do t'i përziejmë të gjitha. Kofshat e pulës i pastrojmë nga lëkurat, do u marrim vetëm tulin. Pasi kanë zier patatet, edhe mishin e pulës e kemi coptuar në copë të vogla. Unë kam dëshirë që gjellën ta bëj këto patatet t'i bluaj, t'i gri. Por mund t'i lëm edhe kështu siç janë, por unë do t'i gri. Pasi kemi bluar patatet, do të shtojmë këtu mishin e pulës. Do të shtojmë edhe majdanozin të cilin e kemi prerimët. Gjithashtu do të shtojmë edhe miellin e misrit të cilin e kemi tretur në qumësht dhe në vezë. E përziej mirë që mos ndelet në fund. Dhe do ta vendosim që të marrë val, të ziej pak. Duke e përzier vazhdimisht supën, derisa të zjej dhe tani kanë filluar fluckat e para, po zjejnë. E kemi gati dhe e heqim nga zjarri. Në një tigan të vogël mund të hedhim shumë pak gjalp, sa të duam ne, dhe do ta tretim. Pasi gjalpi të tretet, do ta vendosim mbi tenxhere ku kemi supën. Pasi e kemi ngrohur gjalpin, e shtojmë edhe gjalpin mbi supë, se jep një aromë të mirë dhe bëhet mesh. E mbushim pjatën me supën e përgatitur dhe e kemi gati.